Përshëndetje, unë jam Alkenda Qela. Janëtore vetore në opcion kërës të bëne vetë, edhe sot në bashkë këna me po bëne vetë. Më ndesme. Hapsina apura bëne vetë është bëma dizajnimit dhe programimit. Për ma shumë, pilu ma ojërë. Shëndetja. Unë jam ojërë edhe edhe unë jam antore me bëne vetë. Në të tjekë kurset dhe programimin, këmë arrit në website në sikri që është website për biznes në fanë. Tash përshkojme në apsinë në tjetë. Kjo është apsinë American Kids. Jam Orsa dhe Bishi, jam zonëse në pone vetë, Little Bits. Ne në pone vetë, mësojmë për teknologjinë dhe kreativitetinë. Përshëndetje, unë jam Ljumi, jam antor, vjetore në pone vetë. Në një bashkë të të shkojmë, të eksplorojmë, botin e ty. Kjo është hapsira ku bëhen klasat e artit dhe robotikës. Përshëndetje, unë quhem Adora dhe jam duke i kriju robotat në klasën e robotikës. Kani Zani do t'i lanqe në klasën e bibliotekës. Thank you.